Atëherë që nga data 1 janar ka hyrë në fuqi ligji i ri i shërbimeve i falni i pensioneve, pra i sigurimeve shoqërore, për të shprehur me temë zyrtar, i cili sjell disa ndryshime në formulën e përllogaritjes, shka sipas qeverisë rrit pensionin që do dalë pensioni final për të gjithë pensionistët, por nga ana tjetër futet një koncept të ri për Shqipërinë, pensionin social, që është pension për të gjithë ata persona që nuk kanë kontribuar, nuk kanë pasur kontribute. Vetëm se ka një pikë pyetje të madhe që ngrihet nga kolegë gazetar, që futja e pensionit social është dështim i skemës, sepse do të rëndoj më shumë atë që është konstatuar për vitesh si një problem, deficitin e skemës pensioneve. Për të folur përsëri për pensionet, kemi trajtuar këtë çështje në momentin kur diskutoi. Tani kjo ka hyrë në fuqi për se si kanë ndryshuar gjërat. Un kam kënaqësi të kem edhe një herë Kelit Musa Billiun, që është këshilltar për pensionet pranë ministrit të Mirëqenie Sociale. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Kujtoj që herën e kaluar keni pasur një diskutim sa politik, aq edhe sa teknik, aq edhe politik me zotin Sherefedin Shehu, ish zëvendës ministri i Financave, ndërkohë që sot diskutimin do ta kemi me kolegun gazetar Gjergj Erret Bara. Gjergj, përshëndetje, mirë se erdhe. Një kohë shumë të shkurtër, por kujtoj që ke bërë një shkrim shumë interesant. Gjergj Erret Bara është koleg gazetari specializuar për çështjet e ekonomisë, por dhe redaktor pranë Birë në Albania, që është rjeti gazetaris investigative ballkanike në reporter.al. Mjafton të shkruani reporter.al, gjeni shkrimin e Gjergj Erret Barës, kush digjet, kush përcëllohet dhe kush ledatohet nga pensionet. I fort është titulli. Atëherë ta fillojmë me profesuesin e qeverisë, personin që bashkë me të tjerë, pak në këtë më keni konfirmuar herën e kaluar, keni jeni një nga autorët e kësaj reforme të re të pensioneve. Në problemet që qeveria vinë të re dhe që gjejmë edhe në faqen e ISSH-s, Institutit Sigurimeve Shoqërore, nga problemet që evidentonit ju ishte që sistemi i sigurimeve shoqërore vuante nga probleme themelore, mis distyre ishin pensionet e ulta me të cilët pensionistët nuk mund të përballonin jetesën, po i citoj, raporti problematik kontribues përfitues, pra sa veta kontribuonin për ata që përfitonin nga pensioni, koeficienti shumë i ulët i zëvendësimit pension pag dhe bllokimi i skenave pensioneve suplementare, sidomos i atyre të profesioneve të vështira. A zgjidhen këto nga ndryshimet e reja që janë fuqishë për datën 1 janar? Okej. Okay. Kështu, së pari më lejoni të shtoj që në fillim që çdo sistem pensionesh nuk është një sistem që bëhet një reform dhe pritet 100 vjet dhe pastaj bëhet një reform tjetër. Pra është një sistem që varet nga shumë faktorë, qoftë ekonomik, qoftë social, sepse përfshin gjendjen ekonomike, stabilitetin makroekonomik, demografinë, nivelin e lindjeve, shkallën e pjesëmarrjes, forcat e punës. Pra, duke qenë se gjithë kuadri, gjithë këto faktorë ndryshojnë vazhdimisht dhe sistemi pensioneve duhet të ndryshojë vazhdimisht dhe t'ju adaptohet këtyre rrethanave në të cilët ai varet. Por nëse i marrin problemet me radhë, pjesa durmuese e tyre është zgjidhur. Për shembull, kur ju folët për skema suplementare për profesionet e vështira, jo më larkë se këtë vit u krijua skema e parë suplementare për minatorët, të cilët gjithashtu do dalin në pension edhe 55 vjeç, pra 5 vjeç më herët se çdo dilnin me ligjin e vjetër, pra u shulur mosha e tyre pensionit dhe shkrijuar dhe skema e tyre profesionale që është e para në Shqipëri, ku të gjithë të punësuarët në një industri bëhen bashkë dhe përmes një kontrate kolektive bën një skemë të veçantë nga skema publike, depozitojnë një sasi të caktuar të pagës tyre në këtë skemë dhe vjelin përfitimet e tyre në momentin e kur skema është mature. Një tjetër problem i dytë që ishte pensionet e ulta, gjithashtu është zgjidhur dhe i është hapur edhe rruga që pensionet të rriten akoma dhe më shumë në të ardhmen. Siç e kemi thënë dhe siç e dimë të gjithë, pensionet në Shqipëri llogariteshin duke u aplikuar dy tavane. Njëri ishte pensioni maksimal, s'mund të jetë më i lartë se pensioni bazë, se dy fishi i pensionit bazë, dhe tjetri se 75% e pagës neto ose 3 viteve të një pasqyrshme të 10 viteve të fundit, cili do qoftë nga këto dy dilte më i ulët. Tashmë këta dy tavane nuk ekzistojnë më, janë hequr dhe është hapur rruga që pensionet që në vitin e parë të ketë pension që afrohet 30.000 lekëve të reja. Gjesh, kënë në një komend për parë se të bëjmë pyetjen? Tjeshtë sqarimi, do më thënë që po, ligji aktual, në ligji zbatuar drejt dje, kishte një pension minimal që ishte afërsisht 120.000 lekë të vjetra dhe një pension maksimal 240.000 lekë. Nërsa ligji i ri ka një pension minimal që është 66.000 lekë dhe një pension... Bëjmë një marveshje fjallit, me të vjetra po me të reja? Me të vjetra.
me të vjetra? Apo me treja. Dhe një pension maksimal. Si është rregulli? Si është rregulli është me treja, po nëse kjo na bën më të kuptueshëm për qytetarët. Një pension maksimal I cili nuk është më me limit ligjor të saksionuar, por është me limit matematikor. Të ka një numër vitesh, ky pension maksimal është afërsisht 335.000 lekë të reja aktualisht. Që do vinë naturisht në rritje si pensioni minimal, ashtu dhe maksimal. Pra, në përfundim, Gjergj, në përfundim kemi dy... Më shumë, kemi, që përfitonim. Kemi një pension minimal më të ulët dhe një pension maksimal më të lartë. Kjo do të rëndojë si pas të jetë, pak të duke pasur presu shfrymën e shkrimit, pa barazin, ndekun midis atyre që dhe të keni pension qartë. Shqecimi kryesor nuk është më shumë se të skema e pensioneve, por është më shumë të njerëzit që janë jashtë skemës pensioneve. Do të thënë, ok, flasim për pensionet, po flasim për veten tonë, do të thënë, që jemi kontribuës në skemë dhe mund të rim diskutojmë, do të thënë, që si na leverdis neve. Po kemi edhe diku tek 1.3 milion shqiptarë të cilët nuk janë në skemë. Nuk është zgjidhje, nuk është zgjidhje krijimi një pensioni social pikërisht për këta që janë jashtë skemës? Është një zgjidhje pjesë. Me gjithë pikpyetjen e madhe që ka për aspektin financiar? Jo, nga aspekti financiar me që kam paun studimet e Bankës Botërore dhe të Ministrisë, nuk është se ka shumë problem, sepse bëhet... Nuk e rëndon skemën. Nuk e rëndon shumë, sepse bëhet fjallë për pension në moshën 70 vjeç, edhe bëhet fjallë për pension në masën 2 dolar në ditë. Dhe të që nuk është një sasi shumë e madhe parashë, nuk është një numër shumë e madhe përfitusish. Dekord. Që nuk është se e rëndon shumë skemën nga pikpamje financiare. Atere, por nga pikpamja sociale, si thosh, ne do kemi një dy Shqiprini, fjalë siç thuhet. Kemi një Shqipëri që ka që përbëhet nga 50 milionë njerëz që janë zyrtarë shteti ose të punësuar në sektorin privat. Dhe kemi një Shqipëri tjetër, domethënë që është jashtë sistemit shoqëror. Kjo është një gjë e pakëndshme. Flasim një sekond për pensionet. Patjetër, ne tu dhe pastaj flasim absolutisht edhe për ata që nuk kontribuojnë se si mund të nxiten sepse ai debat që do të hapi i Gjergj është më së vërtetë dhe më së i nevojshëm për të bërë. Jo, nuk kam absolutisht asnjë fare. Po që të përqendrohemi për nga pikpamja metodike të pensionet, ajo që ka ndryshuar. Ju mbaj mend që nëse mund të bëj një sqarim vogël sepse ka një keq kuptim që shumë njerëz e marrin si të mirëqen duke krahasuar pensionin social me pensionin bazë dhe thonë që pensioni bazë ishte 120 sa mijë lekë dhe u bë 6700 lekë, pra 67000 lekë të vjetra, çka do të thotë që automatikisht është ulur, por filozofinë e skemës është komplet diçka që nuk ka lidhje fare me pensioni bazë dhe një shtesë. Edhe vetëm të sqaroj 2 sekonda. Ne kishim një pension bazë që përcaktohet nga qeveria dhe një shtesë mbi pensionin që ishte 1% për çdo vit. Por aplikimi i dy tavaneve e bënte që 85% e masës së pensionit që merrte individi në dorë, në fund ishte ky pension i bazë. Pra, pensionin e individit pavarësisht pagës mbi të cilës kishte kontribuar dhe viteve mbi të cilët ishin paguar kontributet, e përcaktonte se do të qofte pensioni i bazë, sepse tavani nuk e lejonte të shtesën të ishte mjaftueshëm e lartë sa të reflektonte të gjithë kontributet e një individi. Ndërsa pensioni social është vërtet më i ulët se sa pensioni i bazë, por ama nga ana tjetër është hequr edhe tavani. Dhe kjo ka bërë që ka krijuar mundësinë që 70% e masës së pensionit që individi do marrë në shtëpi përcaktohet nga paga i mbi cilin individi ka derdhur kontributet pra juve, dhe ka vite. Pra juve doni të stimuloni kontribuimin në skemë. Të dy një pyetje për ta kuptuar edhe unë dhe personat që në shumë shumë vërtet, do të thënë, krahasim me skemën e vjetër, kjo skema re ka një lidhje më proporcionale mes asaj që kontribuon skemë dhe asaj që përfiton. Është ajo që problemi, ne thonim që pse ne që marrim rrogat larta të kufizohemi. Problemi është që pavarësisht se sa të lartë e ke rrogën, pra përfitimi është diku te 30% e pagës. Domethënë, nuk është kjo se është vërtet. Kur është vendosur sistemi pensioneve në Shqipëri në vitin 1950, përcaktu për shembull që pensioni duhet të jetë 75% e pagës. Që ishte shumë. Po, pastaj në vitet 60 u ul u bë 70% e pagës, nga 75 u ul në 70. Edhe në atë kohë u vendos një pension minimal, një pension maksimal. Dhe kjo raporti pag-pension erdhi pasaj duke ullë, duke ullë, duke ullë, derisa aktualisht, dhe më thënë, është
diku te 30%. Tash në radhë parë. Në radhë ta sjerrim 30% vetëm një 50 nuk mund të flisësh për sistem pensioni. Një pyetje, dakor, ishte shteti që paguante për gjithë, dakor. Një pyetje, pensioni minimal i cili ishte sipas skemës vjetër, ishte pensioni i cili dilte nga kontributet apo përfshinte edhe personat që nuk kontribuonin? Pensioni minimal ishte vetëm për personat që kontribuonin. Që kontribuonin. Atëherë, si zgjidhej me skemën e kaluar të gjithë personat të cilët nuk kontribuonin? Arsyeja bazë pse është vendosur se pensioni social është pikërisht kjo. Që të zgjidhë japi një zgjidhje personave 1.3 milion që thotë Erbara. Janë 1.3 milion, janë më pak. Gjithsesi. Në 94-ën kur është bërë reforma e parë pensioneve pas komunizmit, nuk ekzistonte koncepti që mund të ketë shqiptarë që s'kan sigurime, sepse kishin gjithë sigurime. Po, sepse vini nga sistem ku? Atëherë, reforma në atë kohë nuk kuptonte që gjithë ato që dolën pension para 1 janarit 94-s merrshin një pension mizerabël, për shembull 12.000 lekë vjetër ose 1200 lekë në muaj në fshat ose 3.000 lekë ose 4.000 lekë në qytet. Dakor. Kjo ishte. Pastaj ato që dolën nga 1 janari 94-s e mbrapa ishin një çik më të favorizuar nga skema. Pavarësisht se prapë ishin të varfër. Dhe në 94-ën qeveria vendosi dhe tha, unë do bëj një reformë që do zgjasë 20 vjet. Dhe do rritet gradualisht mosha e pensionit dhe mas 20 vjetësh Shqipëria do ta ketë zgjidhur problemin, nuk do ketë më deficit pensioni. Dhe nuk kaluan as 7 vjet nga kjo kohë dhe ministri atë kohëshëm i punës çështje sociale, ishte Skënder Gjinushi, bashkë me Bankën Botërore dhe me qeverinë, doli dhe tha që ne duhet ta bëjmë një reformë tjetër. Në 2002 u vendos që mosha e pensionit rriteshte prapë me një reformë që duhet zgjasë 10 vjet, me pretendimin që në vitin 2012 Shqipëria të mos kishte deficit të skema e pensionit, të kishte një deficit të përballueshëm nga buxheti i shtetit. Dakor. Janë ato që kontribuojnë për ata që përfitojnë, po. Raporti kontribus përfitues. Në të pretendimi ishte që numri të punësuarve në Shqipëri do rritet, dhe numri i kontribusëve do rritet, dhe rrjedhimisht nuk do kemi, se ne nuk kemi problem. Kjo presupozonte hapje vendetërias punës dhe mbledhje taksa, shtatimesh, gjë që absolutisht. Ne nuk kemi problem demografik, nuk është se kemi popullsi të plakur akoma. Mund ta kemi në të ardhmen, por se kemi sot. Po, gjë që përballen vendet e Europës. Ne kemi problem të ekonomik, do më thënë, nuk kemi vende pune dhe nuk kemi njerëz që kontribuojnë skemë. Dekord. Dekord? Dhe në vitin 2012, nga vitin 2006, filloi diskutimi dhe do të tha që shiko se kjo reforma e 2002-shit nuk e zgjidhi problemin. Po, qeveria e 2006-s, që ose mbani mend, mendoj të bëjtë sa ndryshimin në skemën e pensione, vuri një skemë suplementare që nuk ishte e parë, që ishte skema suplementare për akademikët e profesorët e universiteteve, që ishte gjithashtu një skemë piramidale, që profesorët e sotëm paguajnë një kontribut më të lartë të sigurimit shoqëror për të paguar një pension më të lartë. Vetë çdo skemë pensionesh është piramidale. Por, kur erdhi puna me diskutu problemin në thelb, dhe më thënë, qeveria e 2006-ës tha që unë s'kam nerve me u marrë me këtë, unë du të shijoj këtë, dhe më thënë. Gjithsesi, me këtë historik që po më bën Erë Bara, dalim tek ajo që thot zoti Musa Belliu, pra që sistemi reforma pensioneve është e vazhdueshme, nuk është jo, fikse është, që bëhet sot. Jo, është e vazhdueshme për sa kohë nuk e bën tamam. Mm-hmm. E pyetja është domethënë që kjo reforma aktuale. Nuk njeh asnjë vend në botë që mos bëjë një reformë vazhdueshme sistemit pensioneve. Qoftë me normat e kontributit, qoftë me skemat profesionale, qoftë me moshën, po jo se gjithë kemi ardhur të bëjmë një histori të sistemit pensioneve, mund ta bëjmë fare më mirë. Bota është përballë me këtë. Ta mbaroj pa, ne kemi krizë të skemave të pensioneve dhe ka dhënë një zgjidhje, domethënë zgjidhje përgjithsisht nga të gjitha vendet, nga vendet qeverisur nga ekstremi i djathtë deri te vendet shumë sociale, është që e para, pensionet e vjetra të paguajnë me taksim përgjithshëm, do të thotë që po ne do i paguajmë, por do i paguajmë nga taksat. Dekord. Dhe kontributet e reja të vendosen një fond investimesh, në mënyrë që ne të shlyjmë borxhin ndaj shkuarës dhe të krijojmë vlerë kursimesh për të ardhmen. Dekord, është realizueshme kjo në Shqipëri? Absolutisht. Kjo quhet me kalu nga kolona e parë, pra sistemi aktual që ne paguajmë për prindit tanë, te kolona e dytë, që ne paguajmë për prindit tanë përmes taksave, por ama sigurimet tona investohen për të krijuar kursime për pensionet tona. Dekord. Kjo është zgjidhje që i ka dhënë bota kësaj situate. Çka? Kjo zgjidhje nuk është ofruar në Shqipëri sot dhe nuk është ndërmarrë. Kështu që jetja absolutisht e kësaj reforme është shumë e shkurtër. Absolutisht. Nuk ka një përgjigje sepse absolutisht që është konsideruar Banka Botërore e ka reklamuar me të madhe
privatizimin e pjesëm sistemit pensioneve. S'është privatizim. Deri në moment, deri në vitin 2008, vit në cilin dhe Banka Botërore është tërhequr në ky rekomandim dhe pse është tërhequr? Për disa arsye. Arsyeja e parë është sepse se ne tashmë kemi një deficit që është 420 deri në 450 milion dollar në vit. Në qoftë se neve do heqim 1% deficit i skemës pensionore që mbulohet nga buxheti i shtetit. Le të themi deficit po, subvencionimi total i skemës sigurimi shoqërore nga shteti. Në qoftë se neve heqim 1.5% të normës kontributit dhe e çojmë në sektorin privat, ajo që bëjmë është të thellojmë këtë deficitin dhe me ja 200 milion tjerë dollar, gjë që është në dëm të skemës. E dyta, sepse ne nuk e konsideruam këtë opsion, është fakti se publiku ynë ka një besim jo shumë të madh në skemat private dhe në fondet private, nëse shtata nuk është akoma shumë larg. Kjo arsyeja e tretë të mbarës, të dëgjova deri. Nuk po flas për të mbarojë unë tash të dëgjova dhe nuk më ndërpreva. Arsyeja e tretë është se ne jemi vendi në Ballkan më pak integruar në tregjet ekonomike dhe globale botërore. Dhe lind pyetja automatike, ku do investohen këto para? Që grumbullohen në një fond sigurimi dhe duhet investuar. O mund t'ju jap një shembull juve. Ku do investohen këto para? Unë shkruaj këtë çështje, do të ta jap fjalën pamarak se do të investohen këto para. Si ne s'kemi as bursë këtu. Dakor. Arsyeja që ajo ju ose mundësia vetëm është të investohen jashtë. Po a ka kapacitete Shqipëria me këta financiere që ka Shqipëria dhe me këto aftësi mbikëqyrëse që ka Shqipëria që të rrezikojë që një premium i caktuar të investohet në Malajzi? Edhe çfarë bëhet me pensionin e individit. Dakor. Arsyeja e katërt është që utrohej Banka Botërore në 2008. Atë e thash është e para. Arsyeja e katërt është vendet e Evropës lindore që shkuan drejt këtyre skemave, Estonia, Polonia, Hungaria, me nisjen e krizës ekonomike në 2008 i shtetëzuan përsëri këto fonde. A fondet e investimeve, dakor. Fondet private. Dakor. Të gjitha këto arsye në kompleks na bën neve që të bindeshim që sistemi Pay as You Go ishte sistemi i duhur për të vazhduar me këto lloj mënyre, pra me për momentin gjeneratën ndërbrezore, kolonat private le të vazhdojnë në si kolona le të themi vullnetare, vullnetare. Çdo individ zgjedh vetë nëse do të kontribuojë apo jo. Fatmirësisht në normën e kontributit e kemi goxhat ulët, krahasuar me vendet e Evropës, kështu që ka hapësirë për të kontribuar për individ me pagat mesme të larta edhe në kolonat private, por a mund ta bëjmë të detyrueshme në këtë situatë të pasigurt dhe me këtë zhvillim kaq të ulët të tregjeve financiare në Shqipëri, do ishte një vetvrasje financiare. Dakor, e rebara në këtë që thot, thjesht që para nuk bëhet fjalë për privatizim skemës pensioneve, nuk bëhet fjalë për ta marrë për ta bërë private ISSH-n ose kolonë të dytë. Jo, ato që përgjithësisht skema semi publike, semi private, kështu që investimeve do të ishin private apo publike? Publike, apo publike, publike, çfarë publike? Ja fonde që një individ ja jep një kompani për të investuar sipas dëshirës së vet kompanisë. Jo, jo, ka modele të ndryshme, ka një model që është fondi është publik, është thua është fond kursimi, është publik. Dakor. Ku do të investonte fondi investimeve? Për shembull, Kosova, që ka një histori të ngjashme me Shqipërinë, në vitin 2001 i dha mendje atyre ndërkombëtarëve dhe tha, të pensionat e vjetra paguhen nga taksimi i përgjithshëm. Dakor. Pra, po nga taksat dalin, po nga neve, nuk është se do vi Banka Botërore ti paguim, po ne do i paguim. Dakor. Përsa nga ky moment e mbrapa e reja menaxhohen nga një fond i pensioneve të Kosovës, i cili është fond publik, nuk është privat. Dakor. Investohen në tituj borxhi të qeverisë gjermane, të qeverisë franceze, të qeverisë amerikane, si thua, Banka e Shqipërisë për shembull. Pra nuk është e nevojshme të investoj në titull burse. Kjo është edhe kjetër. Nuk është fare e nevojshme. Mund të bësh edhe investime me rrezik, po e zgjedh vetë. Po duash mund të bësh investime 100% sigurt. Ndërkohë po. Ndërkohë që nuk është e kena shpik neve këtë. Ndërkohë që bonot e thesarit të qeverive të tjera janë të sigurta sepse kjo ka dy probleme. Kjo ka dy probleme. Kjo ka dy probleme. Për shembull, Banka e Shqipërisë ka një fond investime, ka një fond që quhet rezerva monetare. Është kompletisht jo, jo, jo. Ndryshme, nuk është fare. Banka e Shqipërisë ka një fond që është 4 miliard euro, që është rezerva valutore e Republikës së Shqipërisë, e cila është investuar në bursë. Dakor. Bondet të qeverisë franceze. Kjo ishte një mënyrë që nuk u bë. Tashmë, ja pse s'e bën kjo. Mosa Bellu me shumë shkurse do të kaloj pa pauzë publicitare. Nuk është se nuk neve po hasemi, kemi një ide të re që nuk e ka pas bota. Kjo është mënyra se si e zgjidhur nëpër botë. Ky investim në bono thesari ose tituj borxhi, qoftë qeveri. Obligacione me fat të çelë vita. Ka një normë kthimi aq të ulët sa që pensioni të del më i lart, nëse
fondet mbeten publik dhe paguhen pensionistët e sotëm, se sa po të ishte norma e kthimit, po sa ka bonusash interesi bonave Shqipëri. Tash themi realist, domethënë, fondi i kthimit do ishte aq i ulët. Aktualisht ne kemi pensioni do ju dilte më i ulët. Një norm kthimi mbi pensionet në masën 30%, do të futi 100 lekë për 30 lekë. Jo, nuk është ashtu futin 100 lekë, se ti fut në çdo 100 lekë 24.5 lekë. Se është 24.5% e pagës kontributit. Në rrasë e ti kontribon 20 vjetë. Jo, ka bimin matematikorë, të shifut 24.5 në 100 lek dhe merë 30 lek. Dhe me fitim. Dhe me fitim. Dhe gjdoj 100 lek, fut 24.5 dhe merë 30. 20 vjetë me radhë, 100 lek. Po. Edhe merë mbrapsh në formë pensioni për 17 vjetë tjera sa lek. Në që kuptim sa lek? Varet sa ke pas pagën dhe si eshtu? Po jetë të zemë se ke pagën 100 lek për 20 vjetë. 37%. Mesatare përgjithshme. Merë 37 lek mbrapsh. Dekord. Fut 100 lek. Në çdo individ fut 100 lek, se është si të themi që Gjeri që hanë 100 sanduiça, Endri janë 1 dhe produkti i përgjithshëm mesatar është 50. Nuk është një tajgjë. Dikush fut 50 shërcika. Nuk është, po jo, ka rëndësi, ka dhe shumë rëndësi madje. Ka rëndësi është që aktualisht ne kemi një borxh. Këtë borxh ose duhet ta paguajmë dhe të fillojmë kursen për të ardhmen, ose do të vijojmë të mos e paguajmë ose ta mbajmë nëpër këmbë dhe të mos kursejmë për të ardhmen. Mënyra më e lehtë është që ne të mos ta paguajmë këtë borxh. Atëherë, u morëm. Dhe kjo është çka ka ndodhur me dakord. Sistemin e pensioneve këto 20 vjet. Ne kemi refuzuar ta paguajmë këtë borxh dhe jemi prapë duke diskutuar një tjetër problem. Kjo reformë është ajo që do synojë maksimalisht që ta paguajë këtë borxh, se ka drejtë. Dakord. Enkelit Musabelli, ju atëherë bëhet fjalë për konceptin bazë se si është bërë reforma. Ju vazhdoni pay as you go, pra formën që ishte duke e bërë atraktive, por gjithsesi duke qenë ideja që ata që kontribuojnë sot paguajnë pensionet e pensionistëve të sotëm dhe marrë një premtim nga punëtorët e të nesërmes që do i paguajnë pensionin. Kjo mund të ishte një zgjidhje thotë e bara pra e fondeve të investimeve që mund të investoni ti të sigurt që mund të bëhet arsye sepse kjo nuk kupton. Kjo nuk kupton së paku kjo zgjidhje që po them, së paku nuk kupton një rritje taksash. Nuk vjen falas. Dakor. Edhe nuk bëhet sot për nesër, domethënë nuk është se kërkon aftësinë e shtetit të vendosim neve që jo, nuk ka lidhje me aftësinë e taksave ajo. Jo, jo, thjesht do të thuash për shembull që të rritet tatimi i vlerën e shtuar nga 20 shkoi 22% për të paguar pensionat e vjetra. Dhe këtë 2% që pastaj të nga kontributet tona ta bëjmë fondi investimesh. Po kjo është pyetje shumë e madhe nëse do të pranonin shqiptarët të rriteshin. Atëherë, kjo është pyetje që ne kemi. Kjo është pyetje që nuk vjen asgjë falas në këtë botë. Dakor. Kupto? Kështu që për mendimin tim është më logjikshme që ne ta paguajmë këtë taksën më të lartë sot me premtimin e pas pensione, se sa të jemi në këtë situatë që Ere bara koha ndoshta do të t'japi të drejtë që kjo mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë dhe për ne, po e mbyllim kapitullin se si mund të ishte bërë dhe si u bë. Dhe kalojmë një pauzë publicitare në urat teleshikues dhe rikthehemi për të folur në përfitimet konkrete që vijnë prej skemës apo atyre që ndryshojnë pra gjithë ndryshimeve që sjell skema e re e pensioneve pas një pauze publicitare. Gëzuar me ABC News. Moti mundësohet nga Orsay. Shqipëria sot. Europa sot. Shqipëria nesër. Europa nesër. Moti u mundësua nga Orsay.
Ju përshëndes të gjithëve. Jam këtu për ju për t'ju treguar ofertën më speciale në tregun shqiptar. Një kombinim i cilësisë me leverdi në çmim. Plus, kemi edhe dhurata. Ju prezantojmë Amber Aloe Vera, dysheku i prodhuar në Itali me teknologjinë më bashkohore. Ky dyshek është krijuar për t'i dhënë dhomës tuaj pamjen më perfekte. Zgjidheni sot dyshekun e duhur për veten dhe familjen tuaj. Amber Aloe Vera përbëhet nga 21 cm material ortopedik dhe qepi të shumëfisht në të gjithë sipërfaqen e tij. Struktura e materialit të brendshëm përbëhet nga miliona qeliza suporti, të cilat në mënyrë unike përshtatin dyshekun me pozicionin që ka trupi gjatë gjumit. Mbështetja e duhur krijon në sipërfaqe tre zonat e komfortit, të cilat e shpërndajnë në mënyrë korrekte peshën e trupit. Kështu, ju do të flini të qetë duke karikuar trupin me energji të reja. Botësia e dur, qepja rezistente dhe mbulesa e pasuruar me fibra aloe do të krijojë efektin qetësues që vetëm një dyshek cilësor mund ta japë. Për këtë arsye, ky dyshek vjen i shoqëruar me 12 vjet garanci. Për një eksperiencë më të plotë dhe për të njohur me të gjitha produktet e linjës Amber, ju ftoj që të vizitoni dyqanin tonë ose telefononi tani në numrin që shihni në ekran. Jorgani Amber, me mikrofibra që ruajnë temperaturën e trupit. Bëhet i juaj falas, së bashku me jastëkët Mikrofibër Amber. Telefononi tani dhe përfitoni dhurata me çdo dyshek, porositni për masat që dëshironi për shtratin tuaj. Amber sjell ofertën që nuk duhet humbur. Mos prisni, gjithashtu na vizitoni në internet ose ejani pran dyqanit ton në qendrën tregtare Concord në Tiranë. Ju mirpresim. Jemi të rrethuar nga numrat. Numri me fat, numri llogaris, numri mekanikut, numri mjekës dhe sa më shumë shtohen shifrat, aq më pak mbaj mend. Prandaj Plus ju thjeshton jetën me një shifër të vetme, 1000. Me paketën e re Plus Extra 1000, përfitoni 1000 minuta kombëtare dhe ndërkombëtare, 1000 SMS, 1000 megabajt dhe të gjitha për vetëm 1000 lekë. Plus Extra 1000, shtojeni diçka më shumë komunikimit tuaj. Plus, komuniko shumë, shpenzo pak. Ndërtoni jetën tuaj në apartamente të mirë organizuara dhe lehtësisht të mobilueshme. Rezidenca Ana, në garancinë e kompanisë së madhe Kontakt. Gëzuar me ABC News. I themi në studiot nderuar teleshikues nga djatha ime Shenkelet Musabelliu, këshilltar për pensionet Ministrinë e Mirëqenies Sociale, nga e majta kolegu Gjergj Rebara, i specializuar në çështjet ekonomisë, redaktor pran Birn Albania, rjeti i gazetarisë investigative ballkanike. Jemi duke folur për reformën e pensioneve, e cila ka hyrë në fuqi qysh prej datës 1 janar, strisha poshtë është ndryshimet, përfitimet, detyrimet dhe dështimet në pikpyetje. Sipas Rebarës, në atë bisedën që bëm deri në këtë moment, ajo që ka dështuar është në fakt të gjithë personat që janë jashtë skemës, 1.3 milion, thotë Rebara, ka kontestim Musabelliu, por që janë pra personat të cilët do të përfitojnë një pension social, një pension që është diku te 6000 ca lekë, më korrigjon nëse gaboj, dhe që rëndon, po, rëndon. Në rast se mbush moshën 70 vjeç. Dhe në rast se mbush moshën 70 vjeç dhe rëndon pra nga pikpama financiare skemën e pensioneve. Atëherë shkurtimisht për gjërat që kanë ndryshuar dhe për ne që problem. Janë rreth 1.7 milion, 1.8 milion shqiptar në moshë pune. Në qoftë se heqim studentët, qoftë se heqim personat me aftësi të kufizuar, qoftë se heqim familjet në ndihmë ekonomike, atëherë na del se janë diku ke 1.3 individ në moshë pune. Nga këta 650, pothuajse 700 mijë janë kontribuues në sistemin e pensioneve, ngel një pjesë 500-600 mijë vet që nuk janë pjesë e sistemit sigurimeve shoqërore. Instati në anketën e forcave të punës ka llogaritë se janë rreth 1.100.000 shqiptarë që deklarohen si të punësuar. Ajo çka është sfida e këtij viti, është përfshirja, pra formalizimi i punës në xhez dhe përfshirja sa më shumë individëve në sistemin e sigurimeve shoqërore. Kryeministri ka deklaruar që viti 2015 do jetë viti i aksionit për të mbledhur sa më shumë sigurime shoqërore, për të mbledhur borxhet që shumë kompani kanë dhe kanë deklaruar punëtorët e tyre, por nuk i kanë pa derdhur pagesën. Kështu që vitin që sapo lan pas ushtuan mbi 81.000 vet në skemën e kontributeve
dhe të pensioneve dhe shpresojmë shumë që vitin tjetër të jemi po me këtë ritëm në mënyrë që sa vjenet paksohet niveli punës zez dhe sasi e shqiptarve që kalojnë ditët edhe nuk sigurohen, pra nuk mendojnë për të ardhmen e tyre pak më afat gjatë. Dhe po gjithsesi 70 vjeç qëndron për ata që kanë pension social. Po. Më shkruan një kolege gazetare, po. 70 vjeç un nuk e di e ndroje kap ti, 70 vjeç un jo. Gjithsesi ne kontribuojmë. Ka statistikë për këtë. Ne kontribuojmë për një pyetje që ka statistikë për këtë ti përgjigjesh kolegës. Në moshën tonë, domethënë që me skemën e re të pensionit sa vite kanë realisht të siguruar. Kjo është një pikë pyetje shumë e madhe sepse dikur mediat sa vite do duhet të punojnë jo vetëm mediat, por është gjithë shoqëria shqiptare e tillë domethënë. Kanë kaluar 24 vjet kaos, domethënë që ne kurrë shumë pak ndërmuese e njerëzve. Domethënë mund të marrësh në një rast të rrallë që mund të ketë punuar në 24 vite të fundit. Po mirë, pyetje konkrete, ne për shembull që kemi pasur, kemi punuar në vitet 90 dhe që në atë periudhë për shkak të situatës, pa kush paguante sigurime nga punëdhënësit. A mund të i plotësojmë vitet vet? Jo, në qytet kjo nuk është e mundur. Të më thënë, unë i kam të humbura vitet e mija të punës në vitet 90. Do të thotë që neve do na duhet punojmë deri në moshën 70 vjet që të mbushim atë ose do marrim një pension të pjesëshëm. Nuk kam pension të pjesëm në ligjin e. Të pjesëm, do të thënë. Ka vetëm pension. Pension, po jo. Atëherë kjo është një lajm jo i mirë për shumë veta që në vitet 90 kanë punuar pa sigurime. Pra unë nuk mund të shkoj atë plotësoj. Është një lajm shumë i mirë për gjithë këta njerëz që punojnë sot pa sigurime që ti thrasin mendjes dhe të logjikojnë që puna në zez mund të siguroj sado pak lek më shumë se sa ata që sigurohen, por kur vjen puna se smuresh, kur vjen puna te Barlindja, kur vjen puna tek pensioni, është më mirë ti të siguruar, sepse përfiton në nivel... Pse keni hequr mundësinë që mund të shkoj të kontribuoj në vitet që kam humbur? Nuk është se është dhequr një mundësi, është një mundësi që nuk ka ekzistuar asnjëherë. Nuk ka ekzistuar asnjëherë. Ka qenë disa skema të tilla që paguaj 5 vite, por nuk është del me lëvizje. Dakor, nuk del me lëvizje. Një sepse kohën kemi shumë të për të flasim për bujqësinë. Keni pasur deri nda 31 madje kudo që futeshe në rrjetet sociale shikoje një thirrje të Ministrisë Mirëqenies Sociale vetë ministrit për ta bërë share, pra për ta shpërndar sa më shumë. 31 janari ishte afati 31 dhjetori, ishte afati fundit për gjithë sektorin e bujqësisë për të kontribuar për të bler vitet e shkuara fshat, që dhe u faleshin kamat vonesë. Fshat lejohet që të blesh vitet e shkuara dhe me ligjin e vjetër lejohesh që një vit që ti e ke lënë nuk e ke bler ta blesh me çmimin që ka patur në atë vit. Ja. Pra viti 94 kushton vetëm 16.000 lekë vjetra, kushtonte në fshat. Pa kamat vonesa i bide që një vetë punësuar në bujqësi të siguron dhe 20 vjetë në 94 deri në 2014 për vetëm 2 milion lekë vjetra. Që një i punësuar në qytet me pagë maksimale ka që i paguan për një vit. Dhe fatmirësisht pasi një reagim të jashtëzakonshëm nga popullësia që është vetë punësuar në bujqësi dhe krahasuar të ardhurat me vjet janë rreth 40 milion dollar më shumë që mbledh ISSH-ja, pra nuk po flasim për të ardhurat që mbledh tatimet, vetëm ato të ISSH-s, janë 40 milion dollar më shumë të mbledhura se vitin që lan pas. Çka nuk kupton një deficit më i reduktuar në skemën e pensioneve, por gjithashtu dhe një mirë sociale, sepse gjithë të vetëpunësuar në bujqësi kanë plotësuar vitin e tyre dhe me gjithë ato vite që ata kanë patur të siguruar para, pra para rënjes së sistemit komunist, ata do mund të përfitojnë një pension që do të llogaritet në të njëjtën mënyrë që llogaritet pensioni në qytet. Erebara ka një kundërshtim se thotë si mund t'i bëjmë fshatin të paguajë dhe kontribuojë nga pikpamja kontributive njësoj si qyteti. Është çështje që është e drejtë ose e padrejtë. Duke filluar nga ky moment, pra. E mundur ose e pamundur. Qose imagjinojnë Shqipërinë, do më thënë, të rësinë e saj, edhe imagjinojnë njërët që në zonën e Kuksit, për shembull, është 70% e popullsisë skeme në ndimës ekonomike. Më thënë. Është e pa imagjinushme që të pretendosh që në Shqipërinë rurale do arrish të gjesh njërës që t'jenë gjendet për guajnë kontribute, sa dhe jetë kontributi mujor i tyre, 30.000 lek, 50.000 lek, 70.000 lek, të vjetra. Është çike pa logjikshme ta pretendosh. Dhe ky është edhe kritika më e madhe që i bëhet kësaj të projeksioneve të. Dhe kjo është arsye pse është vendosur pensioni social. Dakor, to që ekziston si ka patur një debat shumë të gjatë dhe shumë të vlefshëm për këtë çështje, sepse të vetëpunësuarit në bujqësi paguani një shumë fikse dhe pjesën tjetër ja mbulonte buxheti i shtetit. Dakor. Dhe në përqindje, ata paguani vetëm 35% sasisë që do duhet kontribuonin, dhe pjesën 75% ja paguajte buxheti i shtetit. Dakor. Gjë që shkakton dhe një barë të dyfisht me buxhetin e shtetit, sepse ju subvencionon kontributet sot,
dhe ju subvencionon dhe përfitimet nesër. Mirë. Për ta mbyllur sepse duhet të kalojmë në një pauzë tjetër publicitare dhe më pas do të kalojmë në ritransmetimin e Disco Lajmi, është një emision juni. Shumë shkurtimisht po bëhet përpjekje dhe janë arritur marrëveshje në Mosgabim me Austrinë, po punohet me Italinë paktën kryeminist italian Matteo Renzi atë. Me Italinë është me kryeministrave dhe shpresojmë që të ishin negociator. Atëherë çfarë përfitojnë personat që janë emigrantët pra nga marrëveshjet që po arrijnë shtet me shtet për kontributat e emigrantëve. Shumë shkurt, të lutem 1 minutë. Çdo pensionist kërkon një minimum vjetësh për të qenë pjesë e skemës, pra për të përfituar. Dakor. Neve kemi 15 vjet, Italia ka 20 vjet. Dakor. Një shqiptar që ka punuar 12 vjet në Shqipëri dhe 19 vjet në Itali, nuk merr pension as në Shqipëri, as në Itali. Mbas kësaj marrëveshje, 19 vjet në Itali dhe 12 vjet në Shqipëri bashkohen dhe krijohet një pension. Krijohet një 31 vjeçar dhe të gjithë këta individ, pra do mund të përfitojnë pension ku duan, qoftë në Itali, qoftë në Shqipëri. Pensioni ka zgjanë interes në Itali, sepse pensioni që përfiton në Itali, qoftë minimale është detyrë, është vendimi i tyre. Kjo është pra dhe me cilat vende është arritur? Neve kemi arritur marrëveshje me Belgjikën, Luksemburgun, kemi me Turqinë, sapo kemi firmosur me Kanadan, me Luksemburgun e thash, duket. Po Luksemburg, Belgjika. Me Rumaninë jemi gati me të firmosur. Pra pas një javësh vjen delegacioni gjerman dhe jemi në rrugë shumë të mirë dhe me gjermanë. Pra është me një mori vendesh kush mendohet se ka një emigracion shqiptar. Mirë. Unë ju falenderoj, atëherë ne mund të flasim pafund për pensionet. Një gjë mund të thuhet në konkluzion, që është arritur për shkak të formulës së re një pension më i lartë, por kontribuohet edhe më shumë, synohet nxitet kontribuimi. Nuk kontribuohet më shumë. Kontribuohet njësoj, rebare tha kontribuohet më shumë. Nuk kontribuohet më shumë, kontribuohet njësoj, 24.5% më gjatë. Temi në saktë. As më gjatë nuk kontribuohet, çdo individ kontribuon më gjatë ose kontribuohet më shumë. Duhet të një nominale pastaj. Një individ duhet të kontribuojë mbi 15 vjet për të marrë një pension. Sa më gjatë kontribuon, aq më i lartë del pensioni. Nëse kontribuon për 30 vjet, merr 30% pagës mesatare të gjithë jetës. Nëse kontribuon për 40, merr 40% pagës mesatare të gjithë jetës. Normalisht kur ti rrit moshën e pensionit, normalisht i kërkon njerëzit të kontribuojnë më gjatë. Më gjatë ose më shumë, po ti më lësh. Sepse i arritën moshën e pensionit. Sigurisht. Moshën e pensionit nuk është rritur, do rritet në 2056. Kjo është një diskutim, po moshën. Ta njerëz jetojnë në të ardhmen, ta jetojnë në tashmen gjithsesi. Mirë, unë ju falenderoj të dyve, më duhet ta mbyll. Të nderuar teleshikues, ishim me Enkelet Musabelliun, këshilltar për pensionet pranë Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe kolegun Gjergj Rebara, redaktor pranë Birn Albania, duke folur për pensionat, ata që kanë ndryshuar gjithsesi rëndësishme është që nga data 1 janar kemi një skem të re pensionesh. Unë Endri Xhafa ju falenderoj për vëmendjen, studio e BBC rikthehet sërish nesër. Është momenti të ndiqni Disco Lajme, një trajtim me sarkazëm dhe humor i aktualitetit politik. Bashkëmiru pafshim.